Në çdo qendër shëndetësore në Shkodër ka nisur që nga dita djeshme vaksinimi i falas kundër gripit. Krye vaksinatori njësisë vendore të shëndetit publik thotë se në rrethin Shkodër kanë ardhur 14.000 doza. Në rrethin tonë kanë ardhur rreth 14.000 doza vaksinës. Vaksina është katërvalente, ka katër komponente, domethënë ka dy viruset e gripit A dhe dy viruset e gripit B. Kanë ardhur gjitha qendrat shëndetësore, pothuajse të gjitha qendrat shëndetësore kanë ardhur për të tërheqë vaksinën. Edhe që nga dita djeshme ka fillu aplikimi në qendrat shëndetësore për të gjithë ato kategori që përfshihen, që janë grupin e risk. Personat që kanë marrë vaksinën vitet e mëparshme ju duhet vetëm një dozë, ndërsa ato që vaksinohen për herë të parë duhet të marrin dy doza. Personat që janë vaksinuar çdo vit marrin nga një dozë. Dy doza duhet marrin ato, sidomos fëmijët të cilët vaksinohen për herë të parë. Dhe bëhet në varësi të moshës. Xhabia thotë se dozat e mbrojtura janë të mjaftueshme për vaksinimin e qytetarëve. Duke pasur parasysh vitet tjera, këto doza janë të mjaftueshme për rrethin e Shkodrës. Domethënë edhe fluksin e personave që shkojnë të vaksinohen, po ashtu edhe eksperiencat që kemi në vitet tjera, vaksina është e mjaftueshme. Vaksinimi kundër gripit cilësohet si mbrojtja më e mirë kundër virozave të sinës, veçanërisht për grupet më të rrezikuara.